Blerina Gjulameti dedikim prekës nënës saj. Deputeti e Partisë Socialiste Blerina Gjulameti ka bërë një urim prekës për nënën e saj. Blerina humbi motrën dhe në tetor të vitit të kaluar humbi dhe vëllain në një aksident rrugor. E megjithatë, siç shkruan deputeti e Partisë Socialiste, nëna e saj gjen forcën për të jetuar e për ta mbështetur atë në çdo hap. Gëzuar ditën e nënës e shtrenjta ime. Mirësi, urtësi dhe sakrificë për të na arritur plot e për plot me dashuri. Buzëqeshje pa fund edhe atëherë kur zemra të pikon vetëm që ne të shohim botën plot ngjyra. Jepurin forcë dhe mbështetje në çdo vështirësi. Shkruan Gjulameti.